Sekretaria Shtypit e Shtëpisë të Bardhë njoftoi se Shtetet e Bashkuara janë të përgatitura të pranojnë refugjatë Ukrainas pasi banorët largohen nga vendi gjatë pushtimit. Psaki vuri në dukje se shumica e banorëve pritet të shkojnë në vendet fqinje europiane. Polonia fqinje është përgatitur për deri në 1 milion refugjatë Ukrainas, të cilët ata planifikojnë të strehojnë në bujtina, konvikte dhe ambiente sportive. Rumania e afërt po ashtu parashikon emigracionin në qindra mira, ndërsa Slovakia dhe Republika Çeke parashikojnë flukse hyrëse në 10 mijëra. Ukraina me rreth 44 milion banor pa një zhvendosje të brendshme të rreth 1.5 milion njerëzve pas aneksimit të Krimes nga Rusia në vitin 2014, por inkursioni më të ishëm i Saetës në Ukrainën qendrore dhe perëndimore mund të ketë implikime shumë të gjëra, kanë paralajmëruar ekspertët. Qeveria e Shteteve të Bashkuara vlerësoi se pushtimi mund të nxisë deri në 5 milion ukrainas të largohen nga vendi.